Opa, menier pytja kotër, qka me ndonë për skenat erotike në film? Tu ti e ka ditë që ka me ordonatje se ka ditë. Është çështje e komplikuar kjo pak kështu. Mendoj që nëse skenat i përshtaten filmit edhe janë në kuadër të skenarit të asaj që e thot filmi, nuk shon ndonjë problem këtu. Po gjithsesi për neve aktorëve janë pak shqetësuese ka njerë kur janë të pranishme, se gjithmonë kemi pak hezitime, pak nuk e dim saksisht që çka ka mu bo, kështu që... Edhe ajo mra pa veshit, ku qa thoi Po... balku. Kemi pas kësi diskutime edhe me Rudinën, që po kesh atje. Shumë më përqenë mu. Mirë, në kju nuk e ka ditë që Donati është sot këtu, unë e vesh po e shtë një. A kishe marrë rol ku ka skena erotike? Po, unë e kësha cilësu skenarin si mas pari, si projekt, edhe e kësha vlerësu projektin në tansi, e ato skenat që janë në tanë nuk besaj që i kësha marrë parasysh në raport me projektin. Do me thonë, nëse projekti si mas meje kishte me qenë i mirë edhe i pranushëm, nuk e kësha pa si penges ato skena. Okay, shumë bukur.